kurindit. Shiko, si Europa ka një unë që kam udhëtuar gjithë, kam vizituar gjithë kontinentet e botës, Europa është pak unike. Europa është unike sepse çdo vend, çdo qytet ka një lloj autenticiteti të vetin. Po kthehemi te Shqipëria. Shqipëria ka pasur një fatkeqësi jo të vogël, mbylljen 46 vjeçare të viteve të komunizmit. Dhe të mos njohurin. Unë vi nga një takim, kisha një intervistë dhe më pas një drek me njërin nga neurokirurgët më të mëdhej të globit, Henry Marsh, i cili është babai i neurokirurgjisë botërore, që ka ardhur në Shqipëri në fillimisht diku 10 vjet përpara nën kuriozitetin e një vendi ish komunist për ta parë dhe pastaj është dashuruar me këtë vend. Ai po më thoshte pikrisht këtë që është një nga vendet më interesante që mund vizitosh. Nëse ne kthehemi sot, un po ju tregoj dy histori që t'ua them me histori mos të bëj thjesht biseda. Në verën e kaluar këtu mbriti vajza e ish presidentit Trump dhe një personazh shumë interesante, Ivanka Trump, së bashku me bashkëshortin Jared Kushner. Ishin të ftuar nga djali baron i Lordit Rothschild për të vizituar Greqin, Korfuzin, ku ata kanë një vilë. Dhe Lordi, cili ka një djali Lordi, se vjedaj Lord, që ka një raport mirë me Shqipërinë, i tha, pse nuk vinin në Shqipëri, dhe t'ju shoqërojmë nga deti prej Durrësit deri në Korfuz. Dhe thanë, jo, Shqipëria është vend i rrezikshëm, nuk e dim si mund të jetë mbrojtja. I tha, dakord, hajdeni se do t'ju transferojmë nga aeroporti me helikopter në jahtë.